Pas njoftimit nga sistemi RAFS, sistema alerti për garantimin e sigurisë ushqimore në bashkimin Europian, se në produktin ushqimor Rudi është konstatuar pranie bakterit Listeria monocytogenes, i cili është i dëmshëm për shëndetin e njeriut. Autoriteti Kombëtar i Ushqimit ka marrë të gjitha masat nëpërmjet kontrolleve zyrtare në operatorët e biznesit ushqimor për identifikimin, bllokimin dhe tërheqjen e produktit nga tregu. Burime zyrtare pranë drejtorisë rajonale të AKU-s Korçë bëjnë me dije se janë monitoruar të gjitha pikat e tregtimit të produkteve ushqimore, si supermarkete e minimarkete në qytetin e Korçës dhe atë të Pogradecit, për të parë tërheqjen e produkteve Udi nga kompania shpërndarse. Nga kontrollet e ushtruara nga specialistët e kësaj drejtorie, u konstatua se të gjitha numrat e loteve të këtij produkti janë tërhequr nga tregu. Të njëjtat burime thanë se të gjitha kodet e këtyre loteve, që rezultuan me ngarkesë bakteriale, do të afishohen në hyrje të pikave të tregtimit të produkteve ushqimore për të njoftuar të gjithë konsumatorët që nëse kanë blerë një produkt të tillë, ta kthejnë atë pranë këtyre pikave. AKU siguron konsumatorët se të gjitha produktet që do të dalin në vazhdimsi në treg nga kjo kompani do të jenë vazhdimisht të monitoruara. Gjithashtu AKU njofton të gjithë qytetarët se nëse konstatojnë në pikat e tregtimit ndonjë prej loteve të produktit ushqimor Udi, të denoncojnë menjëherë rastin pranë AKU-s për të marrë masat e nevojshme për garantimin e sigurisë ushqimore.